Alo, përshëndetje Kristian, që që, a jemi? Jo me këzona prej portalit demokracia apo të tras, nëse së pëtë pëngoj. Desha me të pytë lidhur me një udhëtim tuajin që keni pas me 12 maj nga Prishtina për në vijin. Në biletën që kemi siguru, kemi pa që keni udhëtu për me zonës VIP. Desha me pytë pse keni udhëtu për me zonës VIP, me që nuk keni qenë të shoqëruar nga ministrja Dunika Gërvala. Kabineti qëshëru me ka të drejten që me përshfizu zonë VIP, më dhe në kërdi qka që ndalohet si pas regullë. Me gjithatë ju keni qeni qëshur edhe nga Benit Hagjosaj, e dim që Hagjosaj është këshiltari ashtëm edhe nuk bën shpenzimet bugjetit Republikës edhe bileta është pagu prej ministrisë apo ju? Po, me shkuri po. Nuk jam ndjeni sakt për procedurën e kolegët Benitit, qysh është saktësisht statusi dhe që janë regullat. Si pas ligjit të një këshiltari ashtëm, nuk mund të shpenzoj bugjetin edhe nuk paguaj nga bugjeti Republikës. Nuk jam ndjeni për atë punë, dhe më thonë, për atë është ma mirë me pyt personën fjarës. Po, po e tira, po është pas ka ndoj telefonit. U kryfen dhe është. Për të të mija që janë më i kur të herë me jo përgjizje që farë dhe pyti që kanë një Po, po, për andaj të tira se do shë me pasë dhe qëndrimin e ujë pëse keni u të për mes zonës VIP. Me që zakonisht u të toni kur është edhe ministri ose ministria me ju. Në fakt, ajo, zona VIP në për shtetet e huaj, ja që në kem, dhe më thonë shtetet e ju në Kosovë, nëse nuk je i shëqëruar me ministrë, nëse me e bërë kërë në shtetet, do është me pagu një shumë shtes. Po për Kosovë, ajo shumë nuk kërkohet për rastin tonë, më thonë nuk ka shpenzime shtes në këtë rast, thjesht ka shfrytëzim të zonës që mos me prit për po, me ato procedurë të zakonshme, dhe që me pas çështjen e shtrimit në atë. Më thonë për Kosovë e di që nuk paguhet shtes, diçka, edhe nëse nuk është ministri ose ministri bashkë me stafin e kabinetit. Nëse shtetet e tjera, nëse nuk është ministri ose ministri, ndosh në pagu shtes. Po për Kosovë e di që nuk ka pagesë